Pra, Ilir, kishim një nga organizatorët e këtij marshi, e cila pak a shumë foli për kërkesat, për atë çfarë ata po presin nga institucionet, nga Ministria e Punëve të Brendshme, po dhe nga institucionet tjera që e kanë për detyrë realisht të ta luftojnë këtë dukuri, filluar pra të shpështohet çdo ditë më shumë në shoqërinë kosovare. Po, pra që është dhuna në familje e kryesisht dhuna ndaj grave. Po, Kosovë kuronësua në fakt edhe njëra prej organizatorëve për pretendimet që kanë, për kërkesat që kanë ndaj autoriteteve, por në kushtet kur nuk ka një reagim sipas organizatave të shoqërisë civile kundrejt dhunës ndaj grave, kundrejt masave që duhen ndërmarrë, por gjithashtu edhe ashpërsimit kundrejt abuzuesve, autorëve të krimeve të tilla, do t'i përshkallëzojnë këto protesta, cilat janë hapat që do të ndërmarrin ata në vim. Tani do të provoj, Ilir, që nëse do të kemë mundësi të kemi edhe dikë nga dikë tjetër, në qovë nga organizatorët ose dikë nga jemi live në Euronews, lutem, a mundesh më tregu, a do të ketë protesta tutje, duke marrë parasysh se pavarësisht marsheve të shumë hershme, protestave të shumë ta që janë bo, në anën tjetër nuk është kemi pas një reagim të institucionit, pra do të ketë tutje. Pavarësisht mungesës reagimeve për institucioneve, kemi vazhdu rezistencën tonë forma ndryshme, një ndërto mundet me qenë protesta, po nuk është aksioni vetëm ose i fundit për këtë çështje, kemi vazhdu me kërku drejtësi. Ju keni bë aksion edhe ditën kur është caktu pra paraburgimi për tre të dyshuarit, sot marshi, pra që i bie do të ketë edhe aksionet e tjera normalisht? Për momentin nuk është që kemi ndonjë plan konkret, mirë po, si thash, nuk e shohim si aksion të vetëm edhe kemi vazhdu me mundësi që i kemi me kërku drejtësi, pavarësisht reagimeve që zakonisht nuk i marrim prej institucioneve. Faleminderit shumë. Pra, Ilir, nuk është se ka një plan konkret edhe të vetë dhe organizatorve, po me gjithat, kjo nuk do thotë që do tjetë edhe aksioni i fundit, pra si që përmenda dhonë edhe në ditën kur është caktuar masa e paraburgimit për tre të dyshuarit, kanë qenë po këto vajza dhe gratë cilët kanë pas një aksion simbolik edhe tek gjykata, ndërkohë që sot kanë organizuar dhe këtë marsh, ndërkohë nesër pritet këtë një protest tjetër diku në mesditë nga disa organizatat e tjera, ku do të ketë edhe performancë lidhur me atë se çfarë realisht po ndodhë sa i përket dhunës në familje dhe dhunës ndaj grave, dhe deri diku mos përgjigjes, po thëmë, të institucione ka rëshi këti problemi që ka filluar të bëhet gogja e serios dhe i shpesh në shoqërinë kosovare. Po, Kosovë, natyrshëm, duke qenë se kjo protest ende po zhvillohet në këto momente, pra ky marshim ke pak sa të vështirë për shkëputur prononcime, po nga ajo që shikojmë ndoshta nga pankartat e protestuesve, a kanë qytetarët një kërkesë drejt për drejt për sistemin e drejtësisë, për autorin e kësaj ngjarje të rënë në rastin konkret, për bashkëshortin e Liridonës? Ilir, nuk për atë sa kam pa pothuajse të gjitha pankartat, sepse jam tani diku në mes të protestës dhe nuk është se është përmend diku emri i tij, ndoshta me qëllim, megjithatë përveç pjesës ku kërkohet drejtësi për Liridonën, nuk është se ka pas ndonjë pankartë më konkrete, po them që i është drejtuar rastit Naimit, por megjithatë përmes kërkesës për liri, për drejtësinë, për Liridonën, një farë forme dhe pankartave tjera që janë këshu më të përgjithshme, do të thëja, paka shumë është kërkuar, pra ajo kryesorja, nëse mund të themi që mund të nxjerrim nga gjitha ajo që farë po shohim për nga pankartat që janë në këtë marsh, pra është siguri për gratë dhe drejtësi për gjitha ato viktima të dhunës në familje dhe dhunës ndaj grave, e sidomos për ato që kanë qenë viktima të femicidit, pra të vrasjes e grave që kryesisht kanë ardhur nga burrat e tyre apo partnerët e tyre. Po, Kosovë, duket se do tjetë një protest e gjatë, duke qënë se ashtu si që konfirmove edhe pak më parë, do të ketë disa
ndalesa në disa prej institucioneve më të rëndësishme të shtetit të Kosovës. Stacioni i parë do të jetë tek Ministria e Drejtësisë për të parashtruar edhe një herë shqetësimin konkret të qytetarëve, por edhe shoqërisë civile, një shqetësim i cili në fakt duket i madh, nisur kjo edhe nga pjesëmarrja në rrugët e Prishtinës të kësaj proteste, e cila po mbahet në këto momente pra për rastin e Liridonës. Mirë, Kosovë, ne do të shkëputemi për momentin nga protesta, e cila sigurisht që do të vijojë edhe më tej edhe parashikohet me sa duket që tjetë gjatë, duke qenë se do të shkojë në disa prej institucioneve kryesore. Do të rikthehemi sërish gjatë kësaj kohe nëse do të kesh mundësi që të pyesësh dikë nga organizatorët për sa i përket aksionit të mëvonshëm, pra protestave, kërkesave që do të mbajnë nëse do të ketë një protest përpara gjykatës, duke qenë se në këto ditë po zhvillohet edhe procesi kundrejt bashkëshortit Liridonës, një proces i cili në fakt ende ka dritë hije edhe dyshim për sa i përket arsyeve që kanë çuar bashkëshortin e Liridonës kundrejt këtij akti të rënd. Një akt i rënd i cili në fakt prej ditësh tashmë ka tronditur shoqërinë në Kosovë, e cila vazhdimisht në fakt ka protestuar kundrejt masave që duhet të marrë shteti i Kosovës për dhunuesit e grave në përgjithësi e veçanërisht kur bëhet fjalë për rastet të tilla fatale.